Finland, fotografik që organizon Vizi Tirana. Shumë prej jush janë i miq, janë jo vetëm bashkëpunëtorët tanë, por edhe fotografë që postojnë vazhdimisht në konkurset tona. Ka qenë thjesht, që në vitin 2016, një ide thjesht për të bërë një konkurs me hashtage. Ky konkurs ka pasur rreth 1800 foto, 1824. Ne jemi një ekip që votojmë në mënyrë të pavarur, bëhen pothuajse 5 deri në 6 votime. Mes tyre janë dy fotografë profesionistë, po jemi dhe një grup njerëzi që punojmë për agjencinë turistike si për Vizi Tirana dhe për Albania Holidays, që votojnë në mënyrë të pavarur, sepse qëllimi i Vizi Tiranës është të promovojë qytetin. Për ata që nuk e dinë, ne jemi një portal informativ dhe turistik më i madhi dhe më i klikuar dhe më shumë promovojmë Tiranën jashtë. Atëherë, siç e shikoni, foto është shkrevur tek sheshi Skënderbe, në periudhë festash. Droni e bërit vetëm, domethënë nuk mundi, domethënë do të bëja një foto me dronin në shesh, qëlloj që ngjyrat dolën bukur, e shkreva. Foto është bërë përballë shkollës Qemal Stafa dhe ka qenë një natë vonë dimër. Ti vetë ashtu kuqe? Tu më vim, ka mund të fotë sokë dhe gjaj kruni. Me mbrama, atëherë, faleminderit për çmimin. Më shëndetje, unë e Ralti, ose më ndryshë e Drona Qiu. Instagram. Instagram. Qita fotografi kam zjedhur që t'i pëj foto aerjale, në dronë, dhe kjo pikërisht ka qenë përkatë në një shkurti, që kam dedikuar shëqëris një shoqe ime të fëmijëris, bashkë me dashurinë e saj të jetës. Nuk e di dhe mund, jam shumë i përpik të zjetë të fotot simetrike, minimale, dhe fotoja do në katarë, ashtu si të jo. Jeni apo si jeni profesional në matë që të bëni, dhe të pasionin dhe të në shkurti. Faleminderit.